qka nëse një femër falet, por në përdit shmëri është pa mbules. Elhamdulillah që falet. Falja namazit është prej shtyllave kryesore të islamit. A i cili e fal namazin, edhe dhe pra tjera në të ardhmen, do të i përmirsohen. Allah o thot në Kur'an, Inna në salatet e nha anil fahshai wal munkar, Me të vërtet, namazi e ndalon njeriun të i bëj veprat e shëmtuara dhe veprat e këqia. Pra, nëse e fal namazin, është duke e bërë një pun shumë të madhe. Mirë po, në të njëtën kohë, le ta lusë Allahu subhanahu wa ta'ala, gjatë namazit në sejde, që Allahu t'i ndihmoj dhe të mbulohat, sepse edhe mbulesa në islam është obligim dhe ka vlerë të madhe